Me 15 prill ka qenë seanca e parë e thirrur nga presidenti Osmani, pra seanca konstitutive. Atë ditë, ju e mbani mend, ne kemi shkuar aty, kemi votuar raportin për verifikimin e mandateve, ata kanë refuzuar. Pra, 2 herë radhazi kanë refuzuar që të votojnë raportin për verifikimin e mandateve. Pasi që u bindën që ne kishim të drejtë, e votuan raportin, e bëm betimin si deputet, vazhduam me propozimin për emrin e kryetarit kuvendit pa asnjë veprim blokus. Nga ana e lëvizjes vetëvendosje, e propozuan emrin tim. Është qëndrimi vetëvendosjes. Nuk ka qenë qëndrimi imi. Fare. Është qëndrimi vetëvendosjes 6 herë. Edhe pastaj ç'a ndodhi? 6 herë. Dhe pastaj 48 herë keni provu? Opozita, votimin e fshet. Votimin e fshet e kemi provuar. Opozita e dërgoi çështjen në gjykatën kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese tha që një kandidat mundet të propozohet jo më shumë se 3 herë. Dhe pastaj, vetëvendosja e propozoi 1 herë emrin tim, nuk kalova. Dhe u bën 7 herë për ta sqaruar. Sepse po ju dëgjoj që po thoni 48 herë. Po s'ka rëndësi fare kjo, po megjithatë. Po mirë, le të thënë edhe 20 herë, s'ka rëndësi, dakor. S'ka rëndësi, dakor. Pastaj zonjën Gërvalla, zotin Murati, zonjën Arbirina Nagafsi, pra asnjë veprim i joni nuk ka qenë blokus. Ne shkonim aty, votonim për, vota për kur nuk është blokuse. Mos votimi është blokus. Vota kundër e vazhdueshme e tyre është blokus. A ke qenë blokus ju? Jo, nuk kemi qenë blokus, sepse ne kemi thënë që 2017, a keni qenë blokus? Po është situatë tjetër. Pse më është situatë tjetër? Veç që s'komenon ty o situatë tjetër, a? Zoti e Panduri nuk është e tillë. Dhe tani, ne kemi thënë që përgjithësinë, nëse ju i doni votat për nënkryetarin e kuvendit, nëse ju i doni votat për nënkryetarin e kuvendit, atëherë po vim të deklarata që përgjithësia për konstituimin e kuvendit i takon të gjithëve, vetëvendosjes dhe të gjitha grupeve tjera parlamentare. Pastaj, ne me njëherë pa asnjë vonesë e propozuam emrin e mandatarit pas konstituimit të kuvendit. Por gjithë këto muaj, nga prilli deri në tetor, vetëm pak edhe këtë. Ne shkojmë Makedoni, masi keni pranuar një kompromis, para konstituimit të kuvendit, nga prilli deri në tetor, edhe këtë dhe pastaj ta lejoj ty. 4 muaj i ka marrë gjykata kushtetuese. 4 muaj e gjysmë madje. Gjykata kushtetuese pse? Sepse këta për gjithçka i referoheshin gjykatës kushtetuese. A është e lejueshme? Po, është e lejueshme. Është e lejueshme, në rregull, po pse po na thoni që ju e keni zvarit? Jo, nuk. Pse po akuzohet vetëvendosja që ne e kemi zvarit, sepse 4 muaj e gjysmë kanë qenë vonesa nga gjykata kushtetuese, sepse kërkesat i dërgonte opozita. Am lejon mi thonë 2 fjalë? Po, patjetër, është emisioni që udhëhiqet prej te, unë s'ka lidhje. Jo, s'ka lidhje. Nuk ka as pak lidhje pozicionin tim, por duhet me i pas 2 fakte parasysh. Partia Demokratike e Kosovës në kohën kur është dërguar për herë të parë procesin e votim të fshet, ka thënë që ne nuk e votojmë Albulena Agjeun dhe nuk e votojmë askë që ka qenë pjesë e kabinetit qeveritar. Të tjerët të gjithë janë të pranueshëm. Në momentin kur për herë të parë ishte propozuar Dimal Basha, i madhe i vogël, në mesin e tyre unë i vogli, e kom shkruar nuk e majtet fjalën. Për herë të parë kur propozu Dimal Basha. Nëse ju kujtohet se Dimal Basha për herë dytë është votu nga Partia Demokratike e Kosovës. Pra, Partia Demokratike e Kosovës ju ka lyp dhe në fund jeni ardhën për fundimin që e ka lyp PDK-ja. Pra, PDK-ja, qa ka lyp, ju keni bo. Emrin e kryetarit kuvendit, PDK-ja mundet me caktu veç kur të del partia parë. Kur del partia parë dhe ju mundeni me zgjedh veç kur ju i keni 61 vetë. E di këta, s'ki nevojë më thonë. Pas mujtet me bo Albulena Agjeun, u të me bo Dimal Basha. E di unë këtë, se kryetari kuvendit 61 vota, ne si kemi pas 61 vota, dhe kaq. Zotin Limaj, propozimi ju takon juve. Dimali i boni, ti jo. Po shumë mirë që është konstituu kuvendi, me qmaj edhe Zotin Basha, por edhe faktin që kuvendi Republikës e Kosovës u konstitua. Por a e dini pse?